Në sondazhin që u publikuar mbrëmë në barometri, shihej një rritje e Zotit Këliçi, një rritje e vazhdueshme nga shkurti, kur kanë nisur matjet e para për Zotin Këliçi, deri tani, dhe një zvoglim i atyre qytetarve që në dy muajt e parë shpreheshin se nuk e njohin Zotin Këliçi, dhe tani e njohin dhe ka një rritje. Ndërkohë, Zoti Velia ka shënuar një rënje. Mendoni që kjo gjë do të theksohet ky rezultat gjatë muajit fushatës zyrtare, se deri tani ka qenë fushatë, po jo zyrtarisht. Dhe a do të jetë mjaftueshme koha një muaj që Zoti Këliçi ta afrohet më tej dhe të mund ta mund po themi Zotin Veliaj? Jo, unë besoja që do kishe mundësi më të madhe në qoftë se Partia Demokratike do ishte bashkuar. Nga në tërë, unë besoj që akoma socialistët nuk kanë dalë me, të themi, baterite forta në zgjedhje në Tiranë edhe më tutje, dhe duket që taktikisht ja kanë lënë në Partisë Demokratike, sidomos grupit të ri themelimit këtë, në një farë mënyrë edhe për ta lodhur, për ta quar në zgript të mundësive të veta. Po kini parasysh diçka që njerëzit janë të etur për ndryshime dhe çdo kandidat i ri, çdo kandidat i cili mundohet që të paraqesë diçka, Zoti Këliçi vetëm duhet të ruhet paktën nga premtimet të cilat janë pa bazë. Unë besoj që i krijojnë vështirësi kryetarit aktual, që me çfarë shikoj akoma nuk e ka nisur si duhet fushatën e tij.